Dasma zadrimore risolli në zadrim një pjesë të kulturës dhe traditës së kësaj zone, e konceptuar si një dasëm tradicionale që nga kostumografia, por dhe ndjekja ritualeve për marrjen e nuses, aktivitetin gjalli koreshtjen e të pranishmeve. Të pranishëm ishin autoritetet vendore përfaqësues të artit e kulturës. Kryebashkiaku Pieri Ndreu përgëzoi organizatorët dhe më të moshuarit të kësaj zone që vijojnë të mbajnë gjallë traditën. Këto vlera na takojnë ne gjithëve. Gjithsa jemi këtu e që nuk jam këtu që ti vlerësojmë me kujdes dhe një brezi tjetër të ri i cili nuk ka pas mundësinë të përjetojë atë kohë sepse ndoshta nuk ka pas lindë, po sot janë mbi 20 vjeç, duhet ti shikoj dhe ti trashgoj. Një dasëm e tillë është shumë fishmë në bukur se sa një dasëm që bëjmë nësot me ato moderimet tona, me ato rëgullimet e tjera. Zadrima ka njerëz të zgjuar, njerëz punëtor, njerëz të urt, njerëz të artit dhe të kulturës, njerëz që ruin gjithë shka bukur që ka këtë rrë dhe ne jemi gjithmonë afër tyre dhe kësia ime është jashtëzakonshme sot që isha në këtë event. Një ndër organizatorët dhe njohës i mirë i traditës dhe kulturës së kësaj zone, Paulin Zefi, tregoi më tepër mbi veçoritë e Zadrimës. Zadrima është një treg e cila përfshin një realitet në kulturor shumë të pasur dhe shtrirë geografikisht, ndahet në tre bashki sot, në fakt. Ka një ritual dasme të jashtëzakonshëm. Dallon shumë nga gjitha trevat e tjera të vendit tonë, edhe sin brenda Shqipërisë edhe jashtë kufive zyrtare të shtetit shqiptar. E veçantë është se rituali i Zadrimës ka shumë elemente të tjerë se dallon nga dasmat e tjera sepse nis që nga marrja e nuses tek shtëpia, hyrja tek porta, këngët, repertori jashtëzakonisht i pasur, janë rreth 200 këngë tipike zadrimore që këndon nuses zadrimore në dasëm. Nis rituali me hyrjen, veshja nuses kuptohet jashtë me të vërtetë një perlë, një ndër veshjet më të bukura, mos po themi veshja më e bukur, nuset e morbi veshja më e bukur në Shqipëri që ekziston. Dhe në momentin që futet nusja në shtëpi, edhe kur i pesh kafen verrës, po themi brenda shtëpi, vazhdon një ritual tjetër brenda shtëpisë, po ashtu edhe kur dalin jashtë shtëpisë për dasmorë, për ta parë dasmorët. Shumë njerëz e vazhdojnë të kujtojnë kalumin e tyre, çka kanë bërë kur kanë qenë tri ose vajza tre, djem tri, edhe për fat të mirë ky brez i ri, duke qenë se priti shumë mirë, për shpirtëria pra ishte shumë e lartë,
uroj që ta vazhdojnë ta ndjekin si traditë, jo krejtësisht, por pjesën më të madhe të ritualit mundën ta respektojnë, ta risjellin dhe ta mbajnë në jetë edhe për vitin të vazhdim. Për ata më të moshuarit, rikthimi i traditës ngjall emocione të shumta. Për mua është një kënaqësi e madhe në këtë moshë që bëjmë një dazën zotrimore ku kam 11. Kjo është kulla e me që jam birra rajsh. Tazë noci, jam kam 11 këtu, edhe sot jam 60 vjeçë edhe po kënaj këtë brez. Me shku çdo gjë në vend vet, ku janë kanë traditat e vjetra, se sot po i bastardojnë shumë gjana. Ju prit zoti mar, faleminderit si mor pjesë edhe ju. Muzikë, këngë, valle tradicionale shoqëruan dasmën zadrimore. Ky aktivitet kishte si qëllim promovimin dhe ruajtjen e traditave e të vlerave kulturore dhe artistike të kësaj zone. Yeah.